Në fakt në vjen mirë që ndajmë po procedimin mendim së bashku po me dy drejtuesit e tjerë që duhet rrit, sepse unë nuk e mendoj që numri i prokurorëve duhet të jetë më i madh se 20. Dhe unë dhe kam pas binje dhe kam binje absolute që nuk duhet shtu numri i prokurorëve. E para. E dyta, gjithë kjo ngarkesë juaja ju duhet mendoj që duhet kërkoni që të bëni këto ndryshime ligjore, nëse ndoshta nëpërmjet Ministrisë së Drejtësisë, nëpërmjet Komisionit të Ligjeve, nëpërmjet komisioneve të ndryshme, por unë e kam këtë binje që këtë fasha, këtë pra kjo, si ishte fillimisht ka qenë 50.000 lekë vjeta, pastaj u bë 500.000 lekë. Edhe problemet e prokurimeve publike që thoni ju, por edhe problemet e tendrave që thonë në ato masa është e vogla, të jenë kompetencë e juaja ju ngarkon jashtëzakonisht. Dhe pastaj ju bën që fokusoni tek gjërat të vogla, se në fund çdo dosje ka rëndësinë e vet, ka fatet e veta ligjore, dhe subjektat të edhe nuk kanë pretendimet e veta, dhe unë mendoj që në këtë pikë ju duhet bani një studim, zoti drejtues dhe drejtuesi gjithë bashkë, që dhe ku duhet shkuar. Sepse nuk unë e shoh si me këto dhana, me këto statistika, si të është viti 7 i kësaj prokurimit, nuk është tani në vitin e parë, 2 të treta, mendoj që ju duhet keni një studim së bashku me stafin tuaj, dhe të propozoni se që të hetosh don punë, don fuqi njerëzore, dhe 20 prokurorë e kanë pa mujtun, tash është viti 7, e kanë të pa mundë, kjo është binje, unë nuk e di, unë e pyeta, që ju ta përballoni këtë ngarkesë me gjithë këto lloj vepra penale. Pyetja e dytë ishte lidhur me këto tetërporositë. Keni kërkuar që tetërporositë të ekzekutohen nga ana juaj si për ato që vijnë, si për ato që dërgohen. Sot janë në kompetencën e prokurisë përgjithshme. Natyrisht kjo është një mendim, një kërkesë e drejtë, por unë e shoh se në rritet ngarkesë punës për ju, si e keni, cili ka qenë më shumë qëllimi që të ngarkoheni më shumë, sepse ju ngarkon më shumë me këtë punë. Faleminderit edhe një herë. Duhet të saktësoj që letërporositë që vijnë apo dërgohen nga prokuria e posaçme nuk kalojnë nga prokuria e përgjithshme, por ekzekutohen nga prokuria e posaçme vetë. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë, sepse i jep prokurisë një rol shumë aktiv dhe shumë të drejtpërdrejtë në hetim në çështjeve. Ajo që ne kemi kërkuar është që të rishikohet statusi i specialistëve që janë pjesë e këtij sektorit marrëdhënie me jashtë, sepse lind nevoja që shumë veprime të kryen prej tyre, por që të kryesh veprime në një procedurë penale duhet të kesh statusin e oficerit përgjegjësor. Ata nuk e kanë këtë status, por kanë një status të nëpunësi. Dhe mendojmë që ky ngërç duhet të rregullohet me ligj, në mënyrë që veprimet atyre të jenë edhe më të gjera dhe të mos të jenë të diskutueshme nga ana e rregullshmërisë së tyre procedurale. Dhe nëse specialistët ndërlidhës do të kenë këtë status, se janë 2 specialistë atje që kryejnë veprime direkte me letërporosin, kjo të sjellë që si pasojë hetuesit të mos jenë ngarkuara me këtë procedurë. Dhe kjo do rris edhe më tej shpejtësinë e ekzekutimit të letërporosive nga jashtë, sepse nga jashtë ata e marrin funksionin e tyre. Unë personalisht pyetje kam fillimisht për masat e sigurimit, ose të paktën si ta lexojmë një të dhënë. Në faqen 42 të raportit del që janë dhe 65 masa sigurimi në mungesë. Si duhet ta lexojmë ne që si fillim që ne janë masa arresti në burg apo lloj të tjera masash, domosdoshmë kush është trendi dhe ndoshta mos do po që në arrest në burg që ta bëj të plot, mos do rifutur tek logjika e përgjithshme, pra pavarësisht se sa mund të jenë ekzekutuar, 110 është e para. Këto prap duhet quhen 175, po të mbledhim matematikisht, që kanë të bëjnë me masa arresti në burg. Nëse masa sigurimi në mungesë presupozon një masa arrest në burg, por nuk është ekzekutuar se personi mund të jetë shpallur në kërkim arratisur. Ne në tabele kemi faleminderit edhe një për pyetjen. Në tabelen që kemi paraqitur në raport e kemi ndarë këtë numër, jo rastësisht për të treguar masat që janë ekzekutuar, që personat janë autorisht burgosur dhe
numrin e masave që nuk janë të ekzekutuar, por janë persona që i shmangin dhe i fshihen në drejtësisë. Dhe kjo është për të dalluar këto dy situata, sepse personat që i fshihen në drejtësisë dhe janë të ikur, janë në kushtet që nevojat e sigurimit janë më të larta dhe masa e sigurimit për këto persona është plotësisht e justifikuar, edhe pse ende nuk është ekzekutuar. Dhe kemi bërë dhe këtë diferencim dhe për të treguar numrin që ju përket krimit organizuar dhe verë penale të natyrës së korrupsionit, ku për verë penale të korrupsionit ekzistojnë vetëm 5 masa të tilla, ndërsa për verë penale në fushën e krimit organizuar janë 58 masa sigurimi. Dy janë verë penale të tjera. Okej, nisu pastaj nga tabela që ndodhet në faqen 45, rezulton që masat e sigurimit në mungesë kanë pësuar një rritje të lartë në raport nga 2024 në 2025 me ka i trendritës në vitet e tjera, por këtu është 71, si mas raportit tuaj, 71.1%. Pra, në këtë aspekt, le të themi, ka më shumë masa pa ekzekutuar, po themi, ose të arratisur, ose ashtu. Ju vetë në analizën tuaj, pse mund të kenë ndodhur ky fakt, pra, që keni arritur të merrni nga gjykata kërkesën për ekzekutimin masën e sigurimit personal arrest me burg, por përqindja po theme mos ekzekutimeve të këtyre masave është më lartë në raport me vitin 2024. Pse mund të kenë ndodhur kjo situatë? Së pari, një arsye është që veprat penale që janë hetuar në vitin 2024, që janë me persona të panderur me masë sigurimit arrest në burg, disa për tyre vijojnë që të jenë në hetim edhe 2025. Kështu që janë llogaritur ajo mbartë e para. E dyta, siç dihet, SPAG-u nuk ka struktura të specializuara që bëjnë ekzekutimin e masave të sigurimit. Ekzekutimi i masave të sigurimit për institucionet të tjera nga policia e shtetit apo agjësitë të tjera sipas kompetencave të tyre. Prokuria e posaçme bën kërkesën, merr vendimin, dërgon vendimin për ekzekutim dhe pret që vendimi të ekzekutohet. Paka shumë besoj do jetë një qasje e tillë edhe tek raporti sekuestrime dhe konfiskime, ku në thelb ne ju keni vënë në fakt në tabela se si ka ecur dhe si mas 3 llojeve të akteve ligjore, ligji antimafia, kodi i procedurës penale dhe akti normativ, pra llojet e sekuestrimeve dhe konfiskimeve në vite të ndryshme. Por rezulton që, besoj do një lloj sqarimi, që rezulton që ky raport është shumë disproporcional në 2025-ën, ku dalin më shumë sekuestrime dhe shumë pak konfiskime, që në fakt është dhe shkalla fundit e procesit, domethënë dhe tregon, le themi, dhe efektivitetin. Unë për shumë plan të parë mendoj që jo të gjitha edhe këto që janë konfiskime detyrimisht janë të vitit 2025, mund të jenë dhe të viteve të mëparshme, sepse për shembull mend në fund të 2024 u bë një sekuestrim i madh në dhjetor të shumë pasurive të botës së krimit dhe normalisht nuk e ka fizike dhe sikur sa do ish shpejtit e timit ta konfiskosh po brenda vitit 2024 që në prej lloj duhet të mbartur në vitin 2025 në këtë si e dhënë. Logjika është, a mundet një raporte ta ndajnë këto pasuri që konfiskohen të kujt viteve i përkasin, sekuestrimeve për raste të tjera, se teorikisht një hetim i gjatë mund të ketë të vitit 2023 që konfiskohen 2025 me arsyetimin tim si lexoj, ose nëse nuk është kjo, pse ka një disproporcion të madh midis shifrave nga sekuestrimi te konfiskimi për vitin 2025? Është e vërtetë që ka një diferencë të theksuar midis numrit të pasurive dhe vlerës së tyre të sekuestruara me ato të konfiskuara. Nëse i referohemi sekuestrimeve, keni parasysh që në raport janë pasqyruar sekuestrimet që kanë ndodhur brenda atij viti 2025, dhe kur i referohemi konfiskimeve, janë numri i pasurive, po vlera pasurive që janë konfiskuar me vendim të formës prerë në atë vit, që mund të jetë të vitit më parshëm, rrallësh një vit, apo edhe 2-3 apo viteve të mëparshme. Ne nuk ose i mbajmë këto të dhëna se kujt viti i përket konkretisht, por i pasqyrojmë duke bazuar sa janë konfiskuar dhe cila është vlera e tyre. Arsyeja është që në këto vite, në vitin 2024, por edhe më parë, siç edhe juve përmendët,
kemi disa çështje që në kuadër të cilave janë sekuestruar pasuri me vlera të mëdha. Dhe këto pasuri nuk është se janë kthyer, por janë ende në proces. Disa janë ende në proces hetimi, disa janë ende në proces gjykimi dhe ende nuk ka një vendim të formës së prerë për këto pasuri. Dhe ky është shkaku kryesor, por nuk është se ka kthime të pasurive në atë mas përveç një situate normale që procesi gjyqësor sigurisht që jo çdo pasuri që sekuestrohet do konfiskohet, sepse ka dhe aty një vlerësim që i bëhet pasurive, mund të ndryshoj vlera, mund të ndryshoj fakti që persona sjellin dokumenta shtesë për justifikuar burimin e lishëm, por arsye kryesore është mbartja e çështjeve në fazën e gjykimit dhe mos përfundimi i tyre brenda vitit. Edhe një arsye tjetër është fakti që këto konfiskime janë konfiskime më së shumti që lidhen me sekuestro preventive brenda procesit penal dhe procesi i gjykimit të sekuestrimit shkon bashkë me procesin e gjykimit të akuzës në themel. Për sa kohë zgjat e para merr dhe të dytën me vete. Faleminderit. Në vim të pyetjes që bëri zoti Mërkuri, konstatoj nga raporti që vlera e kriptovalutave është rreth 12,4 milion euro, në mos gaboj. Pyetja ime është që a ka spaku kapacitete teknike dhe si është kuadri ligjor për rujtjen dhe administrimin deri në likuidimin e këtyre vlerave të sekuestruara? Pra gjithmonë në rast se flasim do arrijë deri në konfiskimin e tyre. Pasi ndjenin time është shprehur si shqetësim nga ju edhe në